Bardhi dhe Sara mbrëmjen e dijshme kanë ndarë një lajm shumë të ëmbël teksa kanë konfirmuar se së shpejti do të bëhen prindër. Teksa deklaruan se janë në pritje të një bebushi, duke se Sara dhe Bardhi e kanë marrë dhuratën e parë të bebit të tyre. Këtë gjë e ka zbuluar vetë modelja nëpërmjet një Insta story ku tregon se dhurata është bërë nga moderatorja Bora Zemani, në emisionin e të cilës çifti deklaroi dhe shtatzaninë e Sarës. Dhuratën e parë e kemi nga teta Bora, shkruan Sara përpër postimit të ndarë në llogarin personal të Instagramit. Teksa zbulon dhuratën, një palë këpucë të vogla për bebushin e çiftit. A ju pëlqen dhurata që ka menduar Bora për çiftin Sara dhe Bardhi?